Coronavirusin e ka kaluar 25% e popullsisë shqiptare, ndërsa Tirana po shkon drejt imunitetit të tufës. Sipas studimit të publikuar nga mjekët Gent Sulçebe dhe Albani Ylli në Akademinë e Shkencave, 50% e banorëve të Tiranës e kanë kaluar koronavirusin dhe kanë krijuar antitrupa tashmë. Në fakt, ky lajm pritet të ishte një lajm i mirë dhe dëgjuam fillimisht nga Suedia, e cila tentoi me strategjinë e saj të masave shumë të lehta që të arrinte imunitetin e tufës. Njëkohësisht me këtë lajm të bërë sot publik, vjen edhe sigurimi i vaksinës direkt nga Pfizer, të cilën e bëri publike kryeministri pak orë më parë. Zoti Rama teksa siguron se janë negociuar të gjitha dozat, nuk kalon pa kritikuar ndërkohë edhe Bashkimin Evropian që i la vendet e Ballkanit pas dore. Bota pret 2021-shin në heshtje për shkak të kufizimeve nga pandemia koronavirus. Shpresa e të gjithëve është që vaksinimi të sjellë normalitetin që na mungon prej kohësh. Jetë të humbura, shtëpitë të sheshuara, çatit të shkatëruara, dëme në strukturat e ndërtesave dhe njerëz që janë të shokuar nga lëkundjet e forta të tërmetit në Kroaci një ditë më pas, banorët rrëfejnë atë që përjetuan. Opozita kërkon përjashtimin e disa strukturave të policisë si Shqiponia, të Renea dhe FNSH nga procesi zgjedhor. Shumica miraton në Komisionin Regulator në KQZ, aktivizimin e policisë në marrëvajtjen e zgjedhjeve. Gjykata e apelit është kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, lën fuqi masën e sigurisë arrest me burg për Emiliano Shullazin, Indrit Rusin dhe Viktor Ymerin. Ata akuzohen për vrasjen e Klodian Saliut dhe Vajdin Lamajt në shkurt të vitit 2005. Situata e rënduar për shkak të pandemisë mund të bëjë që Premier League të pezullohet për disa javë, që prej janarit rezultatet e tamponëve mund të sjellin një bllokim të përkohshëm të këtij kampionati. Vetëm pak kohë pasi Akademia e Shkencave publikoi raportin që po arrim imunitetin e tufës të paktën në Tiranë, kryeministri Rama dha një tjetër lajm të mirë për simpatizantët e vaksinës. Duke kritikuar me tonë ironike Bashkimin Evropian që na la pas dore, Rama thot në një postim se ka siguruar mënyrën direkte të marrjes së vaksinës së Pfizerit madje deri në dozën e fundit. Ende pa datë, por brenda janarit, nga Pfizer pritet të mbërin në Shqipëri dozat e para të vaksinave kundër COVID-19. Lajmin e arritjes së një marrëveshje në letër e dha vetë kryeministri Edi Rama. Në kushtet skajshmërisht të vështira si pasojë e kërkesës globale marramendse dhe sasisë ende teje të vogël të prodhimit, kemi dakordsuar në parim pas kontaktesh intensive nga të katër anët, tekstin e marrëveshjes me Pfizer për të nisur vaksinimin në janar. I bindur se është njësh për të lypur në emër të shqiptarve, madje edhe për te oqeanit, teksa ishte vetë në kompaninë Pfizer, kreu i qeverisë që gjetoi Unionin Evropian për lënien jashtartës së shpërndarjes së vaksinave Ballkanin. I papranueshëm moralisht, politikisht, logjikisht diferencimi që Bashkimi Evropian i bëri Ballkanit, por ja dolëm sidoqoftë me diplomacie me këmbgulje që të mos mbetemi mbrapa askujt dhe nuk do të ndalemi deri në sigurimin e dozës së fundit. Fjalët mbrapsht atyre që vazhduan me sharje e akuza. Më herët kreu i qeverisë shqiptare kishte njoftuar se negociatat vijojnë edhe me dy kompanitë të tjera, AstraZeneca dhe Moderna, për të kërkuar në rrugë diplomatike vaksinat për shqiptarët. Në fund të këtij viti të vështirë nga pandemia vijnë sinjale pozitive ndërkohë nga mjekët në vend. Tirana po shkon drejt imunitetit të tufës dhe deri tani 50% e banorëve të kryeqytetit rezultojnë me antitrupa. Ndërkohë në rang vendi imunizimi ndaj COVID-19 është më i ulët. Popullsia e Tiranës po shkon drejt imunitetit të tufës. 50% e banorëve të kryeqytetit e kanë kaluar koronavirusin dhe kanë krijuar antitrupa. Pas një studimi të kryer përmes testimit serologjik në banorë të 4 qendrave shëndetësore, rezultoi se në zonën e Laprakës dhe Ish-Bllokut, imuniteti ndaj COVID-19 është mbi 50%, ndërsa në zonën e 21 dhjetorit dhe të Selvis, gati gjysma e qytetarëve kanë krijuar antitrupa. Nga këto qendra shëndetësore, prej 817 individësh, të cilët përfaqësojnë statistikisht pra popullatën kampion të këtyre lagjeve, pra që mbulojnë 258.000 banorë, edhe në 812 individ të testuar, dolën pozitiv për antitrupa anti-SARS-CoV-2 ndaj proteinës së 1,
405 individ. Do më thënë, pozitiviteti i antitrupave ndaj virusit në populatën e Tiranës të testuar, pra është 49.6%. Autorët e studimit, mjekët Gent Sulçebe dhe Alban Ylli, japin të dhëna edhe për imunitetin në rang vendi. Që në Shqipëri niveli i imunitetit ose niveli kontaktit me virusit, por mund ta përkthejmë këtë dhe nivelin e imunitetit bazuar në njëritë e drejtanishme shkencore, duket që është rreth 25%. Epidemiologu Alban Ylli tërheq vëmendjen për të mos neglizhuar masat mbrojtëse dhe as përpjekjet e autoriteteve për sigurimin e vaksinës anti-Covid. Ende popullata e përgjithshme në Shqipëri ka një potencial shumë të lartë për qarkullimin vazhdim në muajt e ardhshëm të virusit, pse jo edhe për valë tjera besojmë më të ulta se këto që kemi kaluar tashmë, me gjasë duket se të paktën në Tiranë valet e pritshme do të jenë më të ulta, të shohim, duhet monitoruar me shumë kujdes popullata tjetër e Shqipërisë, popullata e Shqipërisë për të mbrojtur sa më shumë jetë e ka domosdoshme vijimin e kujdesshëm të masave, cila duhet marrë dinamik me situatën dhe përpjekjet lidhur me vaksinën. Në një vit pandemi, janë infektuar mbi 57.000 banor, ku popullësia e Tiranës është me e prekura dhe me numrin më të lartë të humbjeve të jetës. Gjatë 24 orëve të fundit, në spitalet COVID kanë ndëruar jetë 4 persona të infektuar me SARS-CoV-2, ndërkohë që përgjatë këtij muaji kjo është shifra më e ulët e humbjeve njerëzore brenda një dite. Në njoftimin zyrtar, Ministria e Shëndetësisë bën me dije se nga 2681 testime kanë rezultuar pozitiv 581 qytetar. Ndërkohë, rezulton se janë shëruar 485 persona në 24 orë të fundit, ndërsa në 4 spitalet COVID po trajtohen 285 pacient, 20 janë në terapi intensive, nga të cilët 6 të intubuar. Spitalet dhe urgjenca mjekësore do të jenë në gatishmëri 24 orë me ekipe të përforcuara për festat e fundvitit. Mirë, sot ka zhvillime të rëndësishme për cilat do të flasim, pasi duket sikur vërtet po shohim dritë në fund të tunelit. Kryeministri njoftoi se është përpiluar marrëveshja me kompaninë Pfizer, nëpërmjet së cilës do të mundësohet fushata e vaksinimit në janar, por megjithatë për këtë ka ende shumë të panjohura. Sot ndërkohë u publikua një studim mjaft domethënës nga Akademia e Shkencave. 25% e popullsisë së vendit tonë ka kaluar Covidin, dhe ajo çfarë duket më interesante është treguesi për kryeqytetin, ku sipas këtij studimi 50% e qytetarëve kanë kaluar sëmundjen dhe tashmë kanë imunitet. Doktor Alban Ylli, i cili së bashku me doktor Sulçeben prezantuan sot rezultatet e këtij studimi, është me ne në linjë për të folur në lidhje me këto gjetje dhe shpresojmë të mësojmë disa detaje më shumë. Doktor Albani, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në linjë. Mirëmbrëma. Sa më thjesht, besoj ta përcjellim bisedën në mënyrë të kuptueshme për shikuesit. Si u dol tek rezultatet e këtij studimi? Pra, sa raste janë marrë në shqyrtim në rang kombëtar? Atëherë, studimi është i përqendruar në qytetin e Tiranës. Rezultateve të cilave ju i referuat në nivel kombëtar janë ekstrapolime, është një vërsim që ne bëjmë bazuar mbi këto rezultate të Tiranës. Ajo që është e sigurt dhe duket që është statistikisht e sigurt është që në qytetin e Tiranës rreth 49% e qytetarëve 20-70 vjeç janë ekspozuar ndaj Covidit dhe kanë krijuar antitrupa ndaj tij. Dhe gjas do të kenë krijuar një imunitet ndaj tij. Për sa i përket Shqipërisë, ne bëjmë një vlerësim bazuar në rezultatet e këtij studimi, gjetje të cilat vijnë nga kërkimi epidemiologjik, hetimi epidemiologjik nëpërmjet tamponit dhe interpretime të tjera të literaturës ndërkombëtare. Nëse ajo që është e rëndësishme është që një studim i tillë në popullat bëhet për herë të parë në Shqipëri këto përmasa dhe në DNA-n ton edhe në rajon. Nuk kemi publikime të tjera në këtë fushë. Kështu që në një farë mënyre na jep fakte, për herë të parë ne kemi fakte të qarta nga popullata se në 3 muaj të fundit sidomos ka pasur një qarkullim shumë intensiv të virusit në popullatën e Tiranës për të arritur në këtë seroprevalencë. E kuptojmë. Tirana pra sipas kësaj gjetje, këtyre shifrave që ju po përcillni,
hyn tek imuniteti i tufës, apo jo, ka hyr tashmë dhe ka dhe diçka tjetër, nëse themi 49 apo 50% e qytetarëve në kryeqytet ka imunitet, do të thotë se janë infektuar diku tek 400.000 banor vetëm në Tiranë, por këtu mbetet një projeksion apo jo, sepse minimalisht kundërshtohet nga shifrat zyrtare, pra si ta kuptojmë më thjesht? Atere, kjo llogaria që bën ju me 400.000 është një vlerësim që e bën ju, askush nuk e di me saktësi se sa rezident banor ka në qytetin e Tiranës. Të dhënat e fundit të matjes janë nga censusi i 2011-s. Jo, kjo mund t'ingulloj pak si provokative, por në fakt është e vërteta. Ne kemi vetëm vlerësime për popullatat e qaqeve në Shqipëri, nga instati, dhe do t'a pranojmë që nuk ka vlerësime lidhë me popullatë në fshatë qytet. Për këta arsye, ne do marim si të mirëqenës popullatë Tiranës atë të 2011-ës që ka qërë rreth 400-450.000 banor, e cilë tashmë mund të këtë arritu në 600.000 banor. Pra, po flasim për rreth për maksimum rreth 300.000, pra që se do bëjmë këto vlerësimet të cilat ju filluat bëne. Pra, nuk mund të flasim për një shifër që mund të cilësohet informale, pra... Është një vlerësim, por në farë mënyrë ai numër dëshmon një shifër ose një projeksion i cili është përdorur tashmë në vende të tjera të botës, dhe ka të bëjë me faktin që në momentet e atyre valve vetëm një në të paktën 10 persona arrinë të diagnostikohen nga sistemi shëndetësor. Pra qoftë ai Shqipërisë, qoftë i Francës, qoftë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra nuk është se kanë një dallim të madh Shqipëria në këtë drejtim. E qartë. Pse duket sikur mutacioni apo varianti britanik i Covidit nuk dha një impakt fort, pra është krijuar kjo përshtypje, është e drejtë? Duhet të ruhemi më fort tashmë për momentet që flasim deri në nisjen e fushatës vaksinimit? Atëherë, pavarësisht nga varianti i ri i cili është bërë lajm i ditës në javën e fundit, ne do të vazhdojmë të ruhemi. Pra ne e thamë pak më parë, përsi mënyrën për Shqipërinë është rreth 25% imunitet, jemi ende shumë larg për masave të imunitetit në popullat, i cili do të kontribuojë në mënyrë signifikative dhe të qëndrueshme për ta shndruar këtë pandemi në një qarkullim endemik shumë të rrallë virusit. Pra duhet përgatitemi që gjithë dimri në Shqipëri të ketë një qarkullim për masave shumë të rëndësishme të virusit, do të ketë valë tjera, shpresim, besojmë tashmë që këto valë të mos jenë kaq të lartë sa që ishte kjo e 3 muajve të fundit, kur do ta pranojmë në fund të nëntorit, ne përgatiteshim për një luftë totale me virusin, ku gjithë sistemi shëndetësor, spitalet rajonale vjeshin në dispozicion të shtetit të tyre në dispozicion të kontrollit të virusit, do jesh folur edhe për stadiumet. Pra duket që kjo situatë, ky skenar po që pak apokaliptik, i cili vjen të pothuajse kolapsi sistemi shëndetësor, nuk ka gjasa të ndodhi, val do të ndodhin, do të kapim çdo ditë raste të reja të virusit në muajt e dimrit, por shpresojmë sidomos në Tiranë që të mos kemi val të tilla të cilat kërcënojnë sistemin shëndetësor. Gjithashtu do të presim qarkullim virusit në përmasa të ndryshme dhe në forma të ndryshme e kemi theksuar ne. Çka do thotë që çështja e variantit është një çështje shtesë, të cilën gjithë bota po e diskuton, për arsye sepse është parë që në Angli, në më të thotë, ai duket sikur po qarkullon në mënyrë më të shpejtë, duket sikur është pak më ngjitës sesa shtamet aktuale që njohim ne tani dhe prek një pjesë të virusit e cila është shumë e rëndësishme në mënyrën e lidhjes dhe ndoshta mund të ndryshoj sjelljen e vaksinës ndaj personave, por edhe një pozitiv studiuar. Doktor Albani, ku është gripi sezonal? E kemi në qarkullim sepse edhe në vendet e tjera lindë si pyetje dhe nga sa raportohet apo sa kemi marrë informacione në burime të forta të përcjelljes informacionit, nuk raportohet për një grip sezonal ende. Atëherë, kjo është një pyetje mirë, pyetje vështirë për mua, por besoj edhe për një tjetër, ka dy dimensione për gjekse të pyetje. E para, nuk kemi informuar them se a ka filluar gjurmimi mbi gripin.
Pra, fillojmë nëpërmjet testeve të biologjisë molekulare të monitorojmë gripin në Shqipëri. Mësojmë që vetëm pak ditë më parë, këtu punonin 4 laboratorë në dispozicion plot, laboratorët e Institutit Shtetit Publik janë krejtësisht në dispozicion të Covidit, punohet në 3-4 turë në atje, kështu që nuk besoj se ka pasur mundësi, ka pasur në një hapësirë për t'u dedikuar gripit. Megjithatë nuk preashtohet që kjo të filloj shpejt në momentet sigurisht për shtatë. Ndërkohë që ka edhe dimension tjetër lidhur me faktin që në momentet e qarkullimit intensiv të një virusi siç është ky i Covidit, mundet që virusi gripit të jetë më i ulët. Pra, dy viruset në natyrë konkurrojnë me njëri tjetrin dhe fiton ky që është më i riu. Është një teori biologjike kjo. Mos ishte ky meraku juaj dhe kolegëve tuaj, doktor Albani, prap gjithë specialistëve kur në fund të verës apo në fillim të vjeshtës, pra flisnit për një përzierje potenciale të gripit stinor me koronavirusin, pra mund të themi që ishte frika e një mutacionit të tillë që sot mund të na çonte në ngatrimin e shenjave të gripit sezonal me Covidin? Po, pra, jo për mutacionin, po është e plotësisht e mundshme që qarkullimi intensiv i gripit, muajt e qarkullimit intensiv të gripit, shkaktoj një stres të madh sistemi shtetësor normalisht çdo vit në Shqipëri. Pra ne arim shofim 16.000 infekcione respiratore akute në javë, të cilat janë një ngarkesë e madhe gjatë dimrit në Shqipëri. Dhe këto një farë mënyre do t'i shtojshin qarkullimit intensiv të Covidit. Pra, stresi mbi sistemin shtetësor do të ishte shumë i madh dhe për këtë do të ishin përgatitur. Duhet ta pranojmë që gripi sezonal nuk shkakton në një numër të rëndësishëm vdekjesh. Ne kalkulojmë rreth 15 vdekje në rastin më të keq nga gripi sezonal në Shqipëri, pa kaq kemi kapur në kohën e gripit pandemik. Pra nuk ishte çështje e vdekjeve të shkaktuara nga ky grip, sesa më tepër stresi që shkaktojnë rastet që shkojnë të kërkojnë ndihmë tek sistemi shtetësor. Ky ka qenë shqetësimi për ta përgatitur sistemin shtetësor, qoftë nëpërmjet vaksinës, e cila frenon një pjesë të rëndësishme të rasteve në komunitet, qoftë duke dërtuar udhërrëfyes më të përshtatshëm për mjekun e familjes apo për qendrat e urgjencës për çdo spital rajonal. Në janar nis fushata e vaksinimit, kryeministri sot ka thënë ose pak më herët më saktë që është përpiluar marrëveshja me kompaninë Pfizer për të marrë të gjitha dozat që kemi nevojë, por megjithatë përveç vendit dhe një afati të afërt që është bërë ditur nuk dim më shumë. Çfarë mund të na thoni ju, doktor? Ajo që ka mund të them unë është që procesi i vaksinimit zgjat në kohë, është mirë që ai të fillojë sa më shpejt që të fillojë aq më shumë jetë njerëzore ne do të parandalojmë. Mos harojmë që strategjia e vaksinimit tashmë do të ngelet strategjia kryesore në vitin e ri, vitin e ardhshëm 2021-shin e shoqërisë shqiptare, siç po ndodhet në shumicën ndërmuese të vendeve të tjera të botës, strategjitë e tjera duhet të vazhdojnë të përdoren në përmasa të balancuara, të rastësishme, të moderuara, por gjithmonë më tepër me kalimin e muajve ne do të përgatitemi që vaksina të fillojë ta dominojë këtë pandemi dhe pastaj të mbrojë çdo individ, çdo grup popullatës, çdo xhep popullatës, sepse që qarkulloi në ciklin e tij plot virusi mund duhet më shumë se sa 2021-shi, mund duhet edhe vitet e tjera. Kështu që vaksina do të jetë shumë e dobishme. Lidhur me pyetjen tuaj, të kthehem përsëri këtu, e theksoj edhe një herë që procesi do të zgjasë. Do të jetë përgatitur për një proces relativisht gjatë, që do të zgjasë disa muaj të paktën. Edhe vende të tjera më të përgatitura, apo themi nga pikpamje infrastrukturore, kapacitete dhe financimi të sistemit shëndetësor, planifikojnë që edhe gjatë verës, që për shumë Franca, për e marrë si shembull, presidenti i saj theksoi para pak javësh që duhet të përgatitemi që vaksinimi të vazhdojë edhe gjatë verës atje. Kështu që në Shqipëri mund të fillojë me një sasi relativisht vogël, unë besoj në janar, me grupet me risk më të lartë dhe pastaj gjithë sistemi do të fillojë të adaptohet gradualisht për të vaksinuar fasha gjithmonë më të mëdha të popullatës shqiptare për ta frenuar qarkullimin e këtij virusi në mënyrë të plot ose relativisht plot. Duke qenë se së fundmi, doktor, keni hyrë dhe tek shifrat dhe tek statistikat, unë do t'ju pyes dhe për numrat në këtë pjesë. Sa do të na duhen konkretisht? Sa vaksina duhet marrë Shqipëria? Pra përfshirë të gjitha këto që kemi grupe risku, stafin mjekësor, mësues, punojësit e rendit, të përfshirë të gjithë. Atë në terma afatgjatë, Shqipëria duhet siguroj vaksina për gjithë popullatën e vetë. Pra për rreth 3 milion banorë. Por e theksoj edhe një herë, kjo është në terma afatgjatë. Pra në terma gjatë gjithë vitit ardhshëm,
qeveria aktuale, qeveria që do të dalë mbas zgjedhjeve, duhet të jenë të kujdesshme të sigurojë vaksina për gjithë popullatën e Shqipërisë. Unë nuk kam parë në një vend i cili të përllogarisë në një strategji e cila përjashton persona të cilat tashmë e kanë kaluar në mënyrë të fshehtë. Pra ne mundet të ftojmë vetëm individë të cilët nuk janë diagnostikuar me këtë virus, por do të ishte shumë komplekse që ne të fillonim të bënim teste serologjike paraprake para se të jepim vaksinën. Kështu që duhet të përgatitemi për 2 milionë gjysë shqiptar. E qartë. Megjithatë, përpara disa muajve është parë me shqetësim pjesa e vonesës që mund kishim tek sigurimi i vaksinës, sepse në këtë situatë nga sa raportohet dhe nga sa çfarë po shohim nga shtete është shumë më të fuqishme se sa Shqipëria, është të tërësisht normale, por në fakt mund ta shohim këtë në kaun tjetër, po sikur të prisnim edhe të vonoheshim ca doktor për vaksinën. Pra, kështu mund të kishim më shumë përgjigje, për shembull do të dini më shumë rreth efekteve anësore, shohim edhe çfarë do të ndodhë nëpër botë, po ndërkohë kemi edhe lajmin e mirë që e kemi mundësinë për ta nisur vaksinimin në janar. Pra mund ta shohim në këtë mënyrë. Unë e kuptoj pozicionin tuaj, por informacionit deri tani për vaksinën duket i mjaftueshëm për të konsideruar atë të sigurt, kështu që besoj duhet të përshëndesim qeverinë e cila sot kishte një lajm të mirë për një kontratë e cila është në proces e sipër për duke mbyllur lidhur me vaksinën Pfizer, si dhe me tratativa që janë duke bërë për vaksinat e tjera, të cilat kanë një çasje logjistike pak më ndryshme, më të përshtatshme për Shqipërinë, kështu që e vetmja gjë që do të thoja unë, duhet bërë çmos, dëgohet me përpjekjet për siguruar vaksinën. Po bëj një parantezë, këtu të gjithë vendet e Bashkimit Evropian po marrin sasira relativisht kufizuara gradualisht dhe janë duke adaptuar kanalet e furnizimit me vaksinë dhe përshtatet. Po përmendim Italin për shembull që në dorën e parë po e quajmë kështu morin 9750 vaksina. Eksakt, pra dikush mund ta quajë simbolike, të tjerët mund të komentojnë lidhur me suksesin politik çdo vend në këtë çështje. Bashkimi Evropian duket që ka pas një përpjekje për të futur i gjithë në të njëjtin moment të gjithë vendet e Bashkimit Evropian të marrin një sasi sado të vogël dozës për të filluar me grupet e tyre me risk më të lartë. Ka pas një debat politik në Shqipëri lidhur se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet ishin trajtuar si vende të tjera anëtare apo jo. Kjo është çështje që mund të kërkojë një diskutim shumë të gjatë. Mesazhi sotëm është pavarësisht nga historia e zbulimit avancimit shpejt imunitetit në qytetin e Tiranës dhe drejt diku në Shqipëri, popullata jonë do të ketë nevojë për vaksinën si strategji kryesore vitin e ardhshëm për kontrollin e plotë të pandemisë. Një opinion tuaj, unë jo pa qëllime lash në fund, edhe pse ajo mund të hajë shumë debat, do të ketë kushtëzime për bërjen e vaksinës dhe në gjykimin tuaj, a duhet të ketë në fakt? Nuk e kuptoj çdo thot kushtime, unë kuptoj që duhet të ketë prioritizim. Nuk u dhëton dot, nuk kalon dot kufijt, nuk çon dot fëmijën tënd në çerdhe në kopësht. E kuptoj. Kjo është pyetje e vështirë për të përgjigjur tani në këtë moment. Ka shumë dimensione këtë çështje. Do të ishte mirë që në varësi të përgjigjes së popullatës ndaj kryerjes vaksinës, të kryeshin dhe matë të muajt e ardhshëm, duke parë se si reagon popullata shqiptare ndaj vaksinës, te jo do duhet që ne të ndërtonim edhe një strategji po e quaj proaktive dhe jo thjesht pasive për vaksinimin e popullatës. Bëhet fjalë për mbrojtjen e individit nga kjo smundje, por bëhet fjalë edhe për imunizimin e individit për të mos lejuar çarkullimin e virusit në popullatë. Dhe qoftë nga pikpamja morale, qoftë nga pikpamja e politikave shtetësore, nuk do të kishte një gabim të madh që qeveria e Shqipërisë të përpiqej të binte, të nxiste sa më shumë popullatën e vendit për ta kryer vaksinën, nëse për arsye të ndryshme do të vinim rregjë rezistencë. Por e theksoj edhe një herë, është një vendim që duhet marrë gradualisht në momentin e dur. Edhe në raport me shifrat që do të kemi në atë moment, besoj apo jo? Absolutisht lidhet edhe me qarkullimin e virusit, por edhe me përgjigjen e popullatës. Është qartë. Doktor Ylli, shumë faleminderit që ishim bashkë në këto minuta, besoj morëm disa informacione shumë të rëndësishme. Faleminderit ju. Mirë, ndërruar shikues, vijojmë më tej me të tjera informacione. Ambasada ruse jo vetëm që nuk i kërkoi ndjes kryeministrit Rama, por u shpreha habitur me reagimin e këtij të fundit. Përmes një reagimi të dytë, përfaqësia diplomatike e Moskës në Shqipëri përsëriti ofertën për akses në vaksinën anti-Covid Sputnik, duke nënvizuar se Rusia nuk vë kushte për partnerët potencial.
Përfaqësuesit e Moskës në Shqipëri janë habitur nga reagimi i Tiranës, si e cilsoi provokim qesharak ofertën ambasadës ruse për akses në vaksinën Sputnik. Kryeministrit shqiptar i rikujtojnë se ishte ai dhe stafi i tij që u ankua publikisht me qasjen e Bashkimit Evropian, që mendoi fillimisht për vete. Është e vështirë të kuptohet pse kryeministri i nderuar i Shqipërisë, zoti Edi Rama, u mërzit kaq shumë nga komenti i ambasadës së Rusisë në faqen e saj në Facebook më 28 dhjetor të këtij viti. Ambasada vetëm reagoi ndaj retweetit të drejtorit të komunikimit të kryeministrit, zotit Endri Fuga, në lidhje me fillimin e vaksinës kundër COVID-19 në vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të deklaratës së vetë kreut të qeverisë së Shqipërisë në konferencën e tij për shtyp në 24 dhjetor. Gjatë së cilës, a i përmendi vështirësit në sigurimin sa më shpejt të jetë mundur e sasisë të nevojshme të vaksinave për popullatën e vendit. Ambasada ruse sqaron dhe njëherë cila ishte oferta. Në komentin e ambasadës bëhej fjalë për gatishmërinë e institucionit rus të autorizuar fondit të investimeve direkte për të shqyrtuar aplikimet nga çdo vendi interesuar për blerjen e vaksinës ruse kundër koronavirusit, përfshirë Shqipërinë. Loja e krahasimeve mes Moskës dhe Brukselit lexohet ndërreshta, kur ambasada nënvizon se Rusia nuk u vë kushte partnerëve. Në Rusi nuk ka dyshime se Bashkimi i Përpjekjeve të të gjitha shteteve që kanë kryer kërkime shkencore dhe kanë teknologjitë përkatëse, do të ndihmojë njerëzimin të kapërcej këtë fatkeqësi dhe të kthejë qytetërimin në rrugën e zhvillimit të qëndrueshëm. Në të njëjtën kohë, Moska nuk u vë asnjë kusht partnerëve potencial. Na vjen keq që vullneti i mirë i Rusisë i shprehur publikisht interpretohet si veprim provokues. Ndjesa që Edi Rama kërkoi të merrte nga rusët nuk u duk gjëkundi. Kur them provokim, Britania e Madhe i dha dritën jeshile vaksinës së Oxfordit dhe AstraZeneca-s dhe në 4 janar do të nis aplikimin e saj. Vaksina ku i ka shpresat edhe Shqipëria thuhet se mbron 100% nga zhvillimi i simptomave të rënda nga COVID-19. Bota ka një tjetër vaksin kundër koronavirusit dhe më shumë shpresë për t'u kthyer sa më parë normalitetit. Britania e Madhe i dha dritën jeshile vaksinës së Universitetit të Oxfordit dhe AstraZeneca-s, duke i hapur rrugën zgjerimit të fushatës e imunizimit masiv. Ministri i Shëndetësisë Matt Hancock tha se vaksinimi do të nisë në 4 janar dhe do të përshpejtohet gjatë 2 javëve të para të vitit të ri. Britania e Madhe ka porositur 100 milion doza nga prodhuesi AstraZeneca, mjaftueshëm për të vaksinuar 50 milion njerëz. Aprovimi i vaksinës nënkupton se ajo është e sigurt dhe efektshme. Kryeministri Boris Johnson e cilsoi këtë si një lajm fantastik. Aprovimi i vaksinës së Oxford dhe AstraZeneca-s është një lajm vërtet fantastik dhe një triumf për shkencën britanike. Tani do të vazhdojmë me vaksinimin e sa më shumë njerëzve që të jetë mundur. Kjo është vaksina e dytë e aprovuar në Britaninë e Madhe pas asaj të Pfizer dhe BioNTech. Më shumë se 600.000 njerëz janë imunizuar në vend, që kur 91-vjeçaria Margaret Keenan u bë para në botë që mori vaksinën e Pfizer, jashtë një eksperimenti klinik. Por ajo e Oxford dhe AstraZeneca-s do të çojë në një rritje të konsiderueshme të vaksinimit, pasi është më e lirë dhe më e lehtë për t'u prodhuar. Mund të mbahet në temperatura normale frigoriferike, ndryshe nga vaksina e Pfizer që kërkon temperatura prej minus 70 gradë Celsius. Vaksina pritet të ketë një rol kyç në imunizimin e popullsisë globale, ndërsa është pjesë e iniciativës COVAX, që parashikon shpërndarjen e dozave tek vendet e botës së tretë. Ajo është gjithashtu vaksina kryesore me të cilën pritet të imunizohen shtetasit shqiptar. Vlerësimi i parë i të dhënave të eksperimenteve sugjeroi se vaksina mbronte mesatarisht 70% të njerëzve nga infektimi me COVID dhe 100% nga zhvillimi i simptomave të rënda. Niveli i mbrojtjes rezultoi 62% kur jepeshin dy doza të plota dhe 90% kur një dozë plot shoqëroi me një gjysmë të tillë. Megjithatë, të dhënat ende të papublikuara sugjerojnë se një diferencë më e madhe kohore mes aplikimit të dozës së parë dhe të dytë rrit efektshmërinë e vaksinës. Agjencia Rregullatore në Britani ka aprovuar përdorimin e dy dozave të plota. Shkojmë në publicitet, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Sistemi shëndetësor do të jetë në gatishmëri të plot për festën e fundvitit. Të gjitha spitalet do të jenë me shërbim të përforcuar, ndërsa urgjenca kombëtare ka ngritur 100 ekipe për të përballuar problemet shëndetësore të popullatës kryesisht nga pandemia. Do të kemi në sistemin e urgjencës kombëtare
100 ekipe të cilat janë të shpërndara në terren, në postacione, për të mbuluar çdo emergjencë në kohë dhe me cilësi. Janë marrë masat nga qendra kombëtare e urgjencës mjekësore dhe gjithë ekipet e spitaleve për të përballuar pikërisht çdo emergjencë apo urgjencë që mund të ketë në territor nëpërmjet numrit unik 127. Që stafet mjekësore janë si çdo vit në gatishmëri të plotë. Në çdo qytet kemi nga një ekip shtesë dhe grupet e gatshme po ashtu janë gatishmëri për të gjithë ditët e festave. Agjencitë turistike raportojnë se 1-2% janë lëvizjet e shqiptarëve drejt Europës për festa krahasuar me një vit më parë. Sipas tyre ndikim ka karantina që kanë vendosur shtetet e tjera, duke mos lejuar as emigrantët që të rikthehen atje. Shqiptarët do t'i kalojnë festat e fund vitit në vendin e tyre pa pasur shumë mundësi të zgjedhin nëse duan të largohen jashtë vendit apo jo. Për vite me radhë, Turqia ishte destinacioni i preferuar nga shqiptarët, por këtë vit diktuar edhe nga pandemia lëvizjet kanë qenë minimale. Tur operatorët thonë se krahasuar me vitet e kaluara, 2020 regjistroi jo më shumë se 1-2% të biletave. Vetëm Turqia ka qenë deri para 4-5 ditësh vendi vetëm në Europë, apo një nga 5-6 vendet në botë, dhe të cilët mund shkohi pa karantinë dhe pa test. Edhe Turqia u largua nga grupi i 5-6 vendave, kemi mbetur vetëm ne. Nëse gjatë vitit kaluar, vetëm me tur operator apo agjensi mund të kenë lëvizur rrëth 20.000 shqiptarë, ndërsa këtë vit nuk bënë më shumë se sa 200-300 për të kaluar vitin e ri jashtë vendit. Të papërfillshme janë sipas tur operatorëve edhe ardhjet e turistëve nga jashtë vendit. Vathi thotë se kufizimet e pandemisë ndaluan edhe shqiptarët të rikthehen atje. Vendet që do të gjeneronin turist drejt Shqipërisë kishin ndalime dhe kufizime për lëvizjen e tyre drejt jashtë vendit të tyre ose nëse do të ktheheshin nga një vend si vendi ynë, detyroheshin të bënin karantinë në vendin e tyre. Kjo e bënte të pamundur lëvizjen e lirë të qytetarëve europian apo nga bota, përfshirë dhe emigrantët shqiptarë që jetojnë jashtë vendit. Sa i përket lëvizjeve të brendshme dhe në vendet e rajonit për festa, agjencitë thonë se nuk mund të quhet turizëm shëtitjet që ndodhin fundjavave dhe me shpenzime të kufizuara nga ana e qytetarëve. Ndërkohë, një pjesë e mirë e agjensive turistike të cilat operojnë në rrugën Mine Peza kanë ulur qepena duke mos ofruar shërbim. Mungesa e lëvizjeve jashtë vendit për festat e fundvitit, ndikuar edhe nga pandemia, ka detyruar tur operatorët të mbyllin rezervimet më herët se vitet e kaluara. Mbi 40% e numrit biznesit mesëm dhe atit vogël në Korçë janë mbyllur gjatë këtij viti pandemi. Kryetari i shoqatës së këtyre bizneseve ka akuzuar policinë e Korçës për zbatim selektiv të oranit kufizimit të aktiviteteve të bareve dhe restoranteve. Ndërkohë ka kërkuar një paket të tretë ndihme financiare për të parandaluar mbylljen e mëtejshme të tyre. Biznesi i vogël dhe i mesëm rezulton më i goditurin nga pandemia dhe protokollet anti-Covid të aplikuara gjatë këtij viti pandemik. Edhe në territorin e Bashkisë së Korçës, pandemia ka lënë gjurmët e veta sa i takon biznesit, duke bërë që gjatë këtij viti të mbyllen rreth 40% e bizneseve që kanë qenë me statusin aktiv përpara nisjes së pandemisë. Si efekti pandemisë dhe rënës fuqiblerëse, mbi 35 deri në 40% të Bashkisë Korçës apo të qytetit Korçës janë mbyllur. Kryesisht janë restorante, bare apo shërbime të tjera, fast food, sidomos bujtina, hotelet, restorantet, të cilat kanë të bëjnë me orarin e ri policor, siç quhet, dëmton shumë biznesin, se për fundit Korça mbahet nga turizmi. Kreu i shoqatës së biznesit të mesëm dhe atij të vogël akuzon dhe policinë e shtetit për kontrole dhe zbatim selektiv të kufizimit të aktivitetit të bareve dhe restoranteve pas orës 23 të mbrëmjes, duke paralajmëruar edhe kallëzim penal për drejtuesit lokal të policisë së Korçës. Po i bëjmë një thirrje të hapur ndërmjet televizionit tuaj, drejtorisë së policisë së qarkut Korçës, por dhe komisariatit të Korçës, i cili po lejon, po bëri gabim shumë të madh ose po thyen ligjin, sepse shohim që po lejon disa biznese që korruptojnë policinë apo biznese me lidhje të dyshimta
me policin që po punojnë jashtë orarit të lejuar, do kërkojmë ndjekje, do ta çojmë çështjen për shefat të ndryshme komisariatesh apo për ata që kanë përgjegjësi. Do ta kalojmë dhe në SPAK. Për të parandaluar fenomenin e falimentit të bizneseve, kryetari i shoqatës së biznesit i ka kërkuar qeverisë një paket të tretë ndihme financiare, pasi në të kundërt sipas tij, pasojat do të jenë mjaft të rënda. Duhet një paketë tretë urgjent të hartojë qeveria sepse shohim që ne po zbatojmë urdhët e qeverisë, ligjin që vendosi qeveria, por dhe qeveria është e detyruar dhe me kushtetutë dhe me ligj të dëmshpërblej, të ndihmoj biznesin. Komisioni Rregullator në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dha dritën jeshile për aktivizimin e forcave të policisë në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Mbledhja kaloi mes debatesh, ku përfaqësuesit e propozuar nga opozita kërkuan përjashtimin e disa strukturave të policisë, siç është FNSH, RENEA dhe Shqiponia. Komisioni Rregullator pranë KQZ-s miratoi vendimin për aktivizimin e forcave të policisë së shtetit në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Donë se një trup që ka pak muaj që është ngritur, diskutimet e përgvendimit kaluam me debate mbi aktualitetin politik. Që në nisje të mbledhjes, Elga Vukaj, antare propozuar nga Partia Demokratike, kërkoi përjashtimin e forcave Shqiponia, Shigjeta, Renea dhe forcave të ndërhyrjes së shpejt nga garantimi zgjedhjeve të 25 prillit për gjatë periudhës së fushatës zgjedhore, duke lidhur këto struktura me ngjarjet e para pak ditëve ku një efektiv i Shqiponjave i mori jetën një të riu në zonën e Laprakës në Tiranë. Kanë precedent të rrezikshëm të cilët kanë ndikuar në perceptimin e publikut për t'i konsideruar forca të njanshme, partiake, jo profesionale dhe për më tepër pa integritet dhe pa proporcionalitetin e duhur kur bëhet fjalë për ndërhyrjet e tyre. Ndaj, që mos japim impaktin e ushtrimit terrorit apo të ushtrimit presionit, mendoj që ditën e zgjedhjeve përdorimi këtyre forcave është krejtësisht i panevojshëm. Kërkesa u rrëzua nga tre antarët e propozuar nga majoranca ku krahas votës kundër. Kishin edhe qëndrimin e tyre për këtë çështje. Personalisht do isha më rezervuar për të etiketuar strukturat caktuarat policisë. Absolutisht mund të ketë raste sporadike, por nuk mundet që të përgjithsohen të gjithë punësit e policisë dhe çdo strukturë e saj. Qëndrimet kundër në propozime nuk sollën bllokimin e aktit. Me kërkesë të komisionerëve, uniformat blu mund të futen në ambientet e qendrave të votimit dhe numrimit si garanci për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Lulzim Basha priti në një takim delegacionin e Partisë Demokratike të Kosovës me në krye Enver Hoxhajn. Në përfundim, Basha deklaroi se të gjitha institucionet shqiptare duhet të shtojnë mbështetjen për Kosovën, për njohjen e saj si dhe në sfidat e tjera që përballet Kosova. Në ditët e fundit të 2020, Lulzim Basha këmbgul tek mbështetjen e Kosovës me drejtues politik në Hagë dhe prag zgjedhjeve të parakoshme. Ivonën akuz gjatë këtij viti nga majoranca për rolin e tij në fshehjen e provave të masakrës së Krushës, kreu i PD-s bën thirrje për ndërprerje të keqpërdorjes nga Tirana zyrtare të sfidave të momentit në shtetin fqinj. Qëndroj fuqimisht me krah të Kosovës, me krah të institucioneve të Kosovës, duke bërë thirrje për një qëndrim sa më të unifikuar të gjithë faktorët politik, duke braktisur çdo agent apo synim për keqpërdorim personal të sfidave me cilat përballet Kosova dhe duke unifikuar vullnetet tona. Qasja pro Kosovës do të jetë institucionale, premton Basha pas marrjes së pushtetit. Duke avancuar procesin e njohjes ndërkombëtare të Kosovës, duke insistuar në njohjen e ndërsjellët midis Kosovës dhe Serbisë si parakusht për proceset stabilizuese dhe integruese në Ballkan. Ish ministri i jashtëm kosovar Enver Hoxhaj, që erdhi në Tiranë si kryetari i PDK-s, thotë se politika mes dy vendeve nuk duhet të jetë si e 2008-s. Se nuk mund të sillemi me parametrat e 2008-s se çka do bëjmë 2020-n, dhe në këtë drejtim do të bëjmë përpjekje maksimale që të dalmi me një platformë të qartë. Sipas tij, i gjithë faktorët shqiptar në rajon duhet të jetë unifikuar në mbështetje për Kosovën. As Kadri Veseli, si kryetari i PDK-s dhe ish kryetari i kuvendit, as Hashim Thaçi, si presidenti i Republikës, as Jakub Krasniqi, si ish kryetari i kuvendit, apo Recep Selimi, si shefi grupit parlamentar televizës vendosje, nuk janë si individ në gjykatë.
Në shkurt, Kosova zhvillon zgjedhje të përgjithshme, të parakohshme, 2 muaj para Shqipërisë. Gjykata e posaçme e apelit refuzoi kërkesën për lirim nga qelia për 3 prej 7 akuzuarve për vrasjen e Klodian Saliu dhe Vajdin Lamajt në shkurtin e 2005-s. Mas arrest në Burg, mbeti e pandryshuar për Viktor Ujmerin dhe Indrit Rusin, si edhe për Emiliano Sholazin, i cili po vuan një dënim tjetër me Burg. Gjykata e posaçme e apelit la të pandryshuar masën e sigurisë arrest në Burg për 3 nga 7 akuzuarit për ekzekutimin e ish antarit të bandës së Durrësit Klodian Saliu dhe biznesmenit Vajdin Lamaj, ngjarje të ndodhura në shkurt të vitit 2005. Apeli refuzoi ankimet e bëra për masën e sigurisë nga Emiliano Shullazi, Viktor Ymeri dhe Indrit Rusi. Në një seancë të zhvilluar me dyert mbyllura, Kolegji Penal vlerësoi se nuk ka ndryshuar asnjë kusht për zbutjen e masës së sigurisë. Sipas apelit, provat e paraqitura nga prokurori i SPAK krijonin dyshim të arsyeshëm se të akuzuarit ishin përfshirë në 2 ekzekutimet e bujshme të 15 viteve më parë. Për të njëjtat ngjarje, SPAK akuzon ish kreun e bandës së Durrësit Lulzim Berisha, i cili është ende në kërkim. Kunatin e tij, Plaurender Vishaj, i arrestuar në Dubai, ish antarin e bandës Indrit Taullaj, i arrestuar në Kosovë, dhe Luftar Reçin, që po vuan aktualisht një dënim me burg për vrasje. Dëshmia e Luftar Reçit ishte prova kyçe e prokurorisë që çoi në rihapjen e hetimit të dy ngjarjeve. Pasi u bë bashkëpunëtori i drejtësisë, Reçi rrofeu detaje që përfshinin direkt të akuzuarit e tjerë në vrasjen e Klodian Saliut me armë zjarri në aksin rrugor Durrës-Shijak dhe ekzekutimin e biznesmenit Lame përmes një shpërtimi të telekomanduar në ashensorin e pallatit të tij. Safet Bajri, i arrestuar si pjesë e grupit Bajri, kërkon lirimin nga qelia. Gjykata e Tiranës shpalli mos kompetencën për shqyrtimin e kërkesës së tij. 36 vjeçari ndërkohë është i vetmi që qëndron në qeli, pasi pjesa tjetër e grupit Bajri është liruar nga gjykata e Shkodrës. Safet Bajri, shkodrani i arrestuar me bujë në vitin 2018 nga operacioni Forca e Ligjit si pjesë e grupit Bajri, kërkon të lirohet nga qelitë e Burgut. 36 vjeçari Bajri, i njohur edhe me mbiemrin Rustemi, po vuan një dënim me 8 vite e 9 muaj burg, të dhënë në vitin 2017 nga gjykata e Brukselit në Belgjik, si drejtuesi një grupi kriminal të angazhuar në prostitucion dhe gjobvënje. Kërkesa e tij për lirim me kusht nga burgu i është drejtuar gjykatës së Tiranës, e cila ka shpallur moskompetencë për shqyrtimin e saj. Sipas gjykatës, kërkesa duhet të shqyrtohet në gjykatën e Fierit, për shkak se Bajri është duke vuajtur dënimin në burgun e këtij qyteti. Safet Bajri, Rustemi u prangos në shtator të vitit 2018 në zonën e Xhamlikut në kryeqytet, teksa ishte në kërkim për llogari të dënimit me burg të dhënë nga drejtësia belge. Në të njëjtin operacion të zhvilluar nga policia e shtetit në bashkëpunim me prokurorinë për krimet e rënda, u arrestuan edhe 10 persona të tjerë të dyshuar si anëtar të grupit Bajri, të akuzuar për vrasje dhe gjobvënje në Shkodër. Dyshimet e ngritura nuk u provuan më tej dhe krimet e rënda kaluan për kompetencë dosje në prokurorinë e Shkodrës. Gjykimi i tyre përfundoi pak ditë më parë, ku gjykata i fajsoi vetëm për armëmbajtje pa leje, vendim që solli edhe lirimin e të pandehurve, për shkak se e kishin konsumuar dënimin me kohën e paraburgimit. Zgjerohet harta e variantit të ri të koronavirusit, i cili është konfirmuar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkaq një studim italian sugjeroi se ai mund të ketë qarkulluar që prej muajit gusht. Rasti i parë me variantin e ri më të transmetueshëm të koronavirusit, i zbuluar fillimisht në Britaninë e Madhe, është konfirmuar në Shtetet e Bashkuara. Bëhet fjalë për një pacient në të 20-at në Denver të Colorados, i cili nuk kishte histori këtu udhëtimeve jashtë vendit. Tani që është këtu, me siguri është përhapur në më shumë zona, por nuk duhet të alarmohemi. Autoritetet shtetërore thanë se po punojnë për identifikimin e kontakteve dhe rasteve të tjera të mundshme të variantit të ri, që sipas shkencëtarëve është më i transmetueshëm, por jo domosdoshmërisht më i rrezikshëm për personat e prekur. Raste janë zbuluar edhe në vende të tjera të botës, e sipas një studimi italian, varianti mund të ketë qarkulluar atje që prej muajit gusht. Lajmi për zbulimin e tij në SBA vjen ndërsa presidenti i zgjedhur Joe Biden kritikoi administratën Trump për vonesa në programin e vaksinimit. Plani i administratës Trump për shpërndarjen e vaksinës është shumë prapa. U jemi mirënjohës kompanive, mjekëve dhe shkencëtarëve, por përpjekja për shpërndarjen dhe aplikimin e vaksinës nuk po ecën ashtu siç duhej.
Qeveria synon të imunizimin e 20 milion amerikanëve deri në fund të dhjetorit, por deri më tani vetëm 2.1 milion kanë marrë dozat e vaksinës. Shtetet e Bashkuara regjistrojnë më shumë se 19 milion infektime dhe mbi 337.000 vdekje nga koronavirusi, shifra më e lartë në botë. Një ligjvënës i sapo zgjedhur në Shtetet e Bashkuara humbi jetën nga koronavirusi në moshën 41 vjeçare. Republikani Luke Letlow bëhet pjesëtari i parë i Kongresit që vdes si pasojë smundjes. Ai ishte zgjedhur si përfaqësues i distriktit 5 të Luizianës dhe pritej që të betohej këtë të diel. Letlow njoftoi në 18 dhjetor se kishte rezultuar pozitiv me koronavirus dhe një ditë më vonë ai u shtrua në spital. Gjendja e tij u përkeqësua shpejt dhe në 23 dhjetor ai u transferua në terapi intensive ku edhe ndroi jetë ditën e martë. Rreth 5% e popullsisë në qytetin kinez të Wuhanit mund të jenë infektuar me COVID-19. Është ky rezultati një studimi nga kërkuesit në qendrën kineze për kontrollimin dhe parandalimin e smundjeve. Wuhani numëron 11 milion banorë që nuk kupton se rreth 500.000 njerëz e kanë patur virusin. Kjo do të thotë se shifrat janë 10 herë më të larta se sa bilanci zyrtar i raportuar, i cili është vetëm 15.000 raste me koronavirus. Asimptomatikët nuk numërohen nga zyrtarët në Kin. Studimi vjen përpara se një ekip me shkencëtar ndërkombëtar të vizitoi Wuhanin për të hetuar lidhur me origjinën e virusit. Kina është akuzuar vazhdimisht gjatë këtij viti për mungesë transparence në menaxhimin e situatës në fillimet e përhapjes së koronavirusit. Ka patur ndërkohë kritika edhe për fshehjet e shifrave zyrtare. Ndërtesat shkatëruara dhe të dëmtuara, 7 viktima dhe mbi 20 plagosur është bilanci i tërmetit fuqishëm që goditi Kroacinë. Banorët janë ende të shokuar teksa rrëfejnë atë që përjetuan. Shtëpi të sheshuara, çati të shkatëruara dhe dëmë në strukturat e ndërtesave, këto janë pasojat e tërmetit të fuqishëm që goditi Kroacinë. Më i dëmtuar ishte fshati Petrinja në afërsi të kryeqytetit Zagreb. Tërmeti i magnitudës 6.4 Richter u mori jetën 7 personave dhe la të plagosur mbi 20 të tjerë. Lëkundjet e fuqishme u ndjen edhe në shtetet fqinje. Banorët në Petrinja janë ende të shokuar, teksa tregojnë ato që përjetuan. Familia Zlonoga nuk është më, nuk ka mbetur asgjë, nuk ka më as jetë këtu, nuk dim çfarë të bëjmë, ku të shkojmë. Një Zot e di, vetëm ai mund të na ndihmojë ne. Ekipet e shpëtimit punuan pa pushim për të nxjerrë të mbijetuar nga rënojat e godinave të shembura në Petrinja dhe qytete të tjera. Në ndihmë të tyre erdhi edhe ushtria. Ky ishte tërmeti më i fuqishëm që Kroacia ka regjistruar ndonjëherë, ndërsa pas tij janë ndjerë dhe shumë pas lëkundje të forta. Lidhja Demokratike e Kosovës e mroi Abdullah Hotin si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kryetari Isa Mustafa u shprej bindur për fitore dhe shtoi se në këto zgjedhje forca e tij politike do të garojë pa koalicion. Abdullah Hoti do të jetë kandidat për kryeministër i Lidhjes Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e parakohshme që pritet të mbahen vitin e ardhshëm. Ai mori besimin e kryesisë së kësaj partie dhe u vlerësua për punën e bërë në udhëheqjen e qeverisë së vendit, veçanërisht në rikthimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, zhvillimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Se qeveria ka bërë punën mirë, se zoti Hoti si kryeministër i kësaj qeverie e ka drejtuar në mënyrë të drejtë punën e qeverisë. Ka treguar se edhe vetë dhe qeveria është qeveria cila zbaton ligjin dhe lufton krimin dhe korupcionin dhe qeveria cila ka aftësi dhe ka mundësi që t'i bëj mirë qeverisës së këtij vendi. Kjo na ka shtyr që edhe sot ne ta konsiderojmë se zoti Hoti është kryeministër i kësaj qeverie në vazhdim, që pas daljes në gazetën zyrtare të atë gjykimi gjykatës kushtetuese do të jetë qeverinë detyrë, do të vazhdojnë të bëjë atë punë dhe po ashtu do të vazhdojnë të jetë kandidat hyni për kryeministër të vendit edhe në zgjedhjet e ardhshme. Hoti u shprej nderuar me këtë vlerësim dhe tha se është i bindur për fitore. Në javë në ditë ashme në fakt, brenda një javë dy unë do dalë për parashtetarve me ofertën tonë të re programore dhe me ekipën me cilën do të ngarojmë në këto zgjedhje. Unë jam i bindur që ne jemi favoriti kryesor për të fituar këto zgjedhje, bazuar në rezultatet e punës së kësaj qeverie.
jo në fluskat e ndryshme që në gjoni poshtë e lartë. Kreu i LDK-s Isa Mustafa shtoi se në këto zgjedhje partia e tij do të garojë vetme, por u shprej gatshëm që në listën e tij të hyjë edhe ndonjë përfaqësues nga subjektet e vogla politike. Gjithashtu i uroi suksese ish antares së LDK-s Vjosa Osmanit, e cila ka vendosur të garojë me listën e saj. Mustafa tha se këto zgjedhje do të tregojnë se KPAL mbështesin qytetarët e Kosovës. Parlamenti Britanik miratoi me shumicë të madhe votash marrëveshjen tregtare post-Brexit me Bashkimin Evropian. Boris Johnson tha se ky nuk është fundi, por fillimi i një marrëdhënie të mrekullueshme me partnerët evropian. Ligjvënësit e Mbretërisë së Bashkuar miratuan me vot parlamentare marrëveshjen tregtare post-Brexit me Unionin Evropian. Dokumenti që është ndron ujdi në ligj u mbështet nga 521 deputet, ndërsa 73 u shprehen kundër. Shumica e partisë opozitare laboriste votoi pro, pasi lideri Sir Keir Starmer tha se kjo ujdi ishte më mirë se sa divorci kaotik pa të. Britania do të ndërpresë përfundimisht marrëdhëniet me BE-n të njëjtën, 4 vite e gjysëm pas referendumit për Brexit. Marrëveshja e lidhur me Bruxellin pas muajsh negociata të tensionuara përcakton një marrëdhënie të re biznesi dhe sigurie midis Londrës dhe partnerit të saj më të madh tregtar. Pas aprovimit në dhomën e komunëve, kryeministri Boris Johnson e firmosi marrëveshjen dhe foli për partneritetin me Bllokun Evropian. Dua që të gjithë të kuptojnë se traktati që sapo firmosa nuk është e fundit, por një fillim i ri, dhe mendoj se është fillimi një marrëdhënie të mrekullueshme mes Britanisë dhe miqve të partnerëve tanë në Bashkimin Evropian. Jam i kënaqur ta kem këtu në kryeministri. Ja ku është miq. E di që ju do të pyesni nëse e kam lexuar. Përgjigjja është po, dhe është një marrëveshje e shkëlqyer për këtë shtet, por edhe për miqtë tanë dhe partnerët. Johnson më tej falenderoi të gjitha palët negociuese, duke thënë se kanë bërë një punë të mirë. Marrëveshja do të hyjë në fuqi duke filluar nga 1 janari dhe zëvendëson dakordsinë gjatë periudhës tranzitore, në të cilën Britania vjoj të aplikonte rregullat e BE-s për tregtin dhe fusha të tjera. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Vetëm pak orë pasi Akademia e Shkencave publikoi raportin që po arrim imunitetin e tufës të paktën në kryeqytet, kryeministri Rama dha një tjetër lajm të mirë për simpatizantët e vaksinës. Duke kritikuar me tone ironike Bashkimin Evropian që na la pas dore, kryeministri thot në një postim se ka siguruar mënyrën direkte të marrjes së vaksinës Pfizer, madje deri në dozën e fundit. Ende pa datë, por brenda janarit, nga Pfizer pritet të mbërin në Shqipëri dozat e para të vaksinave kundër COVID-19. Lajmin e arritjes së një marrëveshjeje në letër i dha vetë kryeminist Edi Rama. Në kushtet skajshmërisht të vështira si pasojë e kërkesës globale marramendse dhe sasisë ende të tetë vogël të prodhimit, kemi dakordsuar në parim pas kontaktesh intensive nga të katër anët, tekstin e marrëveshjes me Pfizer për të nisur vaksinimin në janar. I bindur se është njësh për të lypur në emër të shqiptarve, madje edhe për te oqeanit, teksa ishte vetë në kompanin Pfizer, kreu i qeverisë shigjetoi Unionin Evropian për lënien jashtartës së shpërndarjes së vaksinave Ballkanin. I papranueshëm moralisht, politikisht, logjikisht diferencimi që Bashkimi Evropian i bëri Ballkanit, por ja dolëm sidoqoftë me diplomacie me këmbgulje që të mos mbetemi mbrapa askujt dhe nuk do të ndalemi deri në sigurimin e dozës së fundit. Fjalët mbrapsht atyre që vazhduan me sharje e akuza. Më herët kreu i qeverisë shqiptare kishte njoftuar se negociatat vijojnë edhe me dy kompanitë të tjera, AstraZeneca dhe Moderna, për të kërkuar në rrugë diplomatike vaksinat për shqiptarët. Në fund të këtij viti të vështirë nga pandemia, ndërkohë vijnë sinjale pozitive nga mjekët në vendin tonë. Tirana po shkon drejt imunitetit të tufës dhe deri tani 50% e banorëve të kryeqytetit rezultojnë me antitrupa. Ndërkohë në rang vendi, imunizimi ndaj COVID-19 është më i ulët. Popullsia e Tiranës po shkon drejt imunitetit të tufës. 50% e banorëve të kryeqytetit e kanë kaluar koronavirusin dhe kanë krijuar antitrupa. Pas një studimi të kryer përmes testimit serologjik në banorë të 4 qendrave shëndetësore, rezultoi se në zonën e Laprakës dhe Ish-Bllokut, imuniteti ndaj COVID-19 është mbi 50%, ndërsa në zonën e 21 dhjetorit dhe të Selvis, gati gjysma e qytetarëve kanë krijuar antitrupa. Nga këto qendra shëndetësore, prej 817 individësh, të cilët përfaqësojnë statistikisht, pra
populatën kampion të këtyre lagjeve, pra që mbulojnë 258.000 banor, edhe në 812 individ të testuar, dolën pozitiv për antitrupa anti-SARS-CoV-2 ndaj proteinës së 1, 405 individ. Dhe më thënë, pozitiviteti i antitrupave ndaj virusit në populatën e Tiranës të testuar, pra është 29.6%. Autorët e studimit, mjekët Gent Sulçebe dhe Alban Ylli, japin të dhëna edhe për imunitetin në rang vendi. Që në Shqipëri niveli i imunitetit ose niveli kontaktit me virusit, por mund ta përkthejmë këtë dhe niveli i imunitetit bazuar njëri të drejta nishme shkencore, duket që është rreth 25%. Epidemiologu Alban Ylli tërheq vëmendjen për të mos neglizhuar masat mbrojtëse dhe as përpjekjet e autoriteteve për sigurimin e vaksinës anti-Covid. Ende popullata e përgjithshme në Shqipëri ka një potencial shumë të lartë për qarkullimin vazhdim në muajt e ardhshëm të virusit, pse jo edhe për valë tjera besojmë më të ulta se këto që kemi kaluar tashmë, me gjas duket se të paktën në Tiranë valet e pritshme do të jenë më të ulta, të shojmë, duhet monitoruar me shumë kujdes popullata tjetër e Shqipërisë, popullata e Shqipërisë për të mbrojtur sa më shumë jetë e ka të domosdoshme, vijimin e kujdesshëm të masave, cila duhet marrë dinamik me situatën dhe përpjekjet lidhur me vaksinën. Në një vit pandemi, janë infektuar mbi 57.000 banor, ku popullësia e Tiranës është me e prekura dhe me numrin më të lartë të humbjeve të jetës. Në 24 orë të fundit në spitalet COVID kanë ndëruar jetë 4 personat infektuar me SARS-CoV-2, ndërkohë që përgjatë këti muaj, kjo rezulton shifra më e ullët e humbjeve njerëzore brenda një dite. Në njoftimin zyrtar, Ministria e Shëndetësisë bën me dije se nga 2681 testime, rezultuan pozitiv 581 qytetar. Ndërkaq, rezulton se janë shëruar 485 persona në 24 orë të fundit, ndërsa siç bëhet e ditur me raportimin e fundit zyrtar në 4 spitalet COVID, po trajtohen 285 pacientë, 20 janë në terapi intensive, nga cilët 6 janë intubuar. Spitalet dhe urgjenca mjekësore ndërkohë do të jenë në gatishmëri 24 orëshe me ekipet përforcuara për festën e fundvitit. Ambasada ruse jo vetëm që nuk i kërkoi ndjes kryeministrit Rama, po u shpreh e habitur me reagimin e këtij fundit. Përmes një reagimi të dytë, përfaqësia diplomatike e Moskës në Shqipëri përsëriti ofertën për akses në vaksinën anti-Covid Sputnik, duke nënvizuar se Rusia nuk vë kushte për partnerët potencial. Përfaqësuesit e Moskës në Shqipëri janë habitur nga reagimi i Edi Ramës, si e cilësoi provokim që sharak ofertën ambasadës ruse për akses në vaksinën Sputnik. Kryeministri shqiptar i rikujtojnë se ishte ai dhe stafi i tij që u ankua publikisht me qasjen e Bashkimit Evropian, që mendoi fillimisht për vete. Është e vështirë të kuptohet pse kryeministri i nderuar i Shqipërisë, zoti Edi Rama, u mërzit kaq shumë nga komenti i ambasadës së Rusisë në faqen e saj në Facebook më 28 dhjetor të këtij viti. Ambasada vetëm reagoi ndaj retweetit të drejtorit të komunikimit të kryeministrit, zotit Endri Fuga, në lidhje me fillimin e vaksinës kundër COVID-19 në vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të deklaratës së vetë kreut të qeverisë së Shqipërisë në konferencën e tij për shtyp në 24 dhjetor, gjatë së cilës ai përmendi vështirësitë në sigurimin sa më shpejt të jetë mundur e sasisë së nevojshme të vaksinave për popullatën e vendit. Ambasada ruse sqaron edhe një herë cila ishte oferta. Në komentin e ambasadës bëhej fjalë për gatishmërinë e institucionit rus të autorizuar fondit të investimeve direkte për të shqyrtuar aplikimet nga çdo vend i interesuar për blerjen e vaksinës ruse kundër koronavirusit, përfshirë Shqipërinë. Loja e krahasimeve mes Moskës dhe Brukselit lexohet ndërreshta, kur ambasada nënvizon se Rusia nuk u vë kushte partnerëve. Në Rusi nuk ka dyshime se Bashkimi i Përpjekjeve të gjitha shteteve që kanë kryer kërkime shkencore dhe kanë teknologjitë përkatëse do të ndihmojë njerëzimin të kapërcej këtë fatkeqësi dhe të kthej qytetërimin në rrugën e zhvillimit të qëndrueshëm. Në të njëjtën kohë, Moska nuk u vë asnjë kusht partnerëve potencial. Na vjen keq që vullneti i mirë i Rusisë, i shprehur publikisht, interpretohet si veprim provokues. Ndjesa që Edi Rama kërkoi të merrte nga rusët nuk u duk gjëkundi. Kur them provokim,
Agjencitë turistike raportojnë se 1-2% janë lëvizjet e shqiptarëve drejt Evropës për festa krahasuar me një vit më parë. Sipas tyre, ndikim ka karantina që kanë vendosur shtetet e tjera duke mos lejuar madje as emigrantët që të rikthehen atje. Shqiptarët do t'i kalojnë festat e fund vitit në vendin e tyre pa pasur shumë mundësi të zgjedhin nëse duan të largohen jashtë vendit apo jo. Për vite me radhë, Turqia ishte destinacioni i preferuar nga shqiptarët, por këtë vit diktuar edhe nga pandemia lëvizjet kanë qenë minimale. Tur operatorët thonë se krahasuar me vitet e kaluara, 2020 regjistroi jo më shumë se 1-2% të biletave. Vetëm Turqia ka qenë deri para 4-5 ditësh vendi vetëm në Europë, apo një nga 5-6 vendet në botë, dhe të cilët mund shkohi pa karantinë dhe pa test. Edhe Turqia u largua nga grupi i 5-6 vendeve, kemi mbetur vetëm ne. Nëse gjatë vitit kaluar, vetëm me tur operator apo agjensi mund të kenë lëvizur rrëth 20.000 shqiptar, ndërsa këtë vit nuk bën më shumë se sa 200-300 për të kaluar vitin e ri jashtë vendit. Të papërfillshme janë sipas tur operatorëve edhe ardhjet e turistëve nga jashtë vendit. Vathi thotë se kufizimet e pandemisë ndaluan edhe shqiptarët të rikthehen atje. Vendet që do të gjeneronin turist drejt Shqipërisë kishin ndalime dhe kufizime për lëvizjen e tyre drejt jashtë vendit të tyre ose nëse do të ktheheshin nga një vend si vendi ynë, detyroshin të bënin karantinë në vendin e tyre. Kjo e bënte të pamundur lëvizjen e lirë të qytetarëve europian apo nga bota, përfshirë dhe emigrantët shqiptarë që jetojnë jashtë vendit. Sa i përket lëvizjeve të brendshme dhe në vendet e rajonit për festa, agjencitë thonë se nuk mund të quhet turizëm shëtitjet që ndodhin fundjavave dhe me shpenzime të kufizuara nga ana e qytetarëve. Ndërkohë, një pjesë e mirë e agjensive turistike të cilat operojnë në rrugën Mine Peza kanë ulur qepena duke mos ofruar shërbim. Mungesa e lëvizjeve jashtë vendit për festat e fundvitit, ndikuar edhe nga pandemia, ka detyruar tur operatorët të mbyllin rezervimet më herët se vitet e kaluara. Mbi 40% e numrit biznesit mesëm dhe atit vogël në Korçë janë mbyllur gjatë këtij viti pandemik. Kryetari i shoqatës së këtyre bizneseve ka akuzuar policinë e Korçës për zbatim selektiv të orarit kufizimit të aktiviteteve të bareve dhe restoranteve. Ndërkohë, ka kërkuar një paket të tretë ndihme financiare për të parandaluar mbylljen e mëtejshme të bizneseve. Biznesi i vogël dhe i mesëm rezulton më i goditur nga pandemia dhe protokollet anti-Covid të aplikuara gjatë këtij viti pandemik. Edhe në territorin e bashkisë së Korçës, pandemia ka lënë gjurmët e veta sa i takon biznesit, duke bërë që gjatë këtij viti të mbyllen rreth 40% e bizneseve që kanë qenë me statusin aktiv për para nisës së pandemisë. Si efekti pandemisë dhe rënë zhvugjit blersej, mbi 35-20% të bashkisë Korçës apo të qytetit Korçës janë mbyllur. Kryesisht janë restorante, bare, apo shërbimet të tjera, fast food-e, sidomos vujtina, hotelet, restorantet, të cilat kanë të bëjnë me orarin e ri policor, si shuhet, dëmton shumë biznes, se për në fundit Korça mbahet nga turizmi. Kreu i shoqatës së biznesit të mesëm dhe atit të vogël akuzon dhe policinë e shtetit për kontrole dhe zbatim selektiv të kufizimit aktivitetit të bareve dhe restoranteve pas orës 23 të mbrëmjes, duke paralajmëruar edhe kallëzim penal për drejtuesit lokal të policisë së Korçës. Po i bëjmë një thirrje të hapur ndërmjet televizionit tuaj, drejtorisë policisë qarkut të Korçës, por dhe komisariatit të Korçës, i cili po lejon, po bëri gabim shumë të madh ose po thyen ligjin, sepse shohim që po lejon disa biznese që korruptojnë policinë, apo biznese me lidhje të dyshimta me policinë, që po punojnë jashtë orarit të lejuar, do kërkojmë ndjekje, do ta çojmë çështjen për shefat të ndryshme komisariatesh, apo për ata që kanë përgjegjësi, do ta kalojmë dhe në spak. Për të parandaluar fenomenin e falimentit të bizneseve, kryetari i shoqatës së biznesit i ka kërkuar qeverisë një paketë të tretë ndihme financiare, pasi në të kundërt sipas tij, pasojat do të jenë mjaft të rënda.
duhet një pakete tre urgjent të hartohet qeveria, sepse shohim që ne po zbatojmë urdhrat të qeverisë, ligjin që vendosi qeveria, por dhe qeveria është detyruar dhe me kushtetut dhe me ligj të dëm shpërblej, të ndihmoj biznesin. Lulzim Basha priti në një takim një delegacion të Partisë Demokratike të Kosovës me në krye kreun e saj Enver Hoxhaj. Në përfundim Basha deklaroi se të gjitha institucionet shqiptare duhet të shtojnë mbështetjen për Kosovën, për njohjen e saj dhe në sfidat e tjera që ajo përballet. Në ditët e fundit të 2020, Lulzim Basha këmbgul tek mbështetja ndaj Kosovës me drejtues politik në Hag dhe prag zgjedhjeve të parakoshme. Ivona Nakuz, gjatë këtij viti nga mazhoranca për rolin e tij në fshehjen e provave të masakrës së Krushës, kreu i PD-s bën thirrje për ndërprerjen e keqpërdorjes nga Tirana zyrtare të sfidave të momentit në shtetin fqinj. Qëndroj fuqimisht me krah të Kosovës, me krah të institucioneve të Kosovës, duke bërë thirrje për një qëndrim sa më të unifikuar të gjithë faktorët politik, duke braktisur çdo agent apo synim për keqpërdorim personal të sfidave me cilat përballet Kosova dhe duke unifikuar vullnetet tona. Qasja pro Kosovës do të jetë institucionale, premton Basha pas marrjes së pushtetit. Duke avancuar procesin e njohjes ndërkombëtare të Kosovës, duke insistuar në njohjen e ndërsjellët midis Kosovës dhe Serbisë si parakusht për proces stabilizuese dhe integruese në Ballkan. Ish ministri i jashtëm kosovar Enver Hoxhaj, që erdhi në Tiranë si kryetari i PDK-s, thotë se politika mes dy vendeve nuk duhet të jetë si e 2008-s. Se nuk mund të sillemi me parametrat e 2008-s, siç ka bën 2020-n, dhe në këtë drejtim do të bëjmë përpjekje maksimale që të dalmi me një platformë të qartë. Sipas tij, i gjithë faktori shqiptar në rajon duhet të jetë unifikuar në mbështetje për Kosovën. As Kadri Veseli, si kryetari i PDK-s dhe ish kryetari i Kuvendit, as Hashim Thaçi si presidenti i Republikës, as Jakub Krasniqi si ish kryetari i Kuvendit, apo Recep Selimi si shefi grupit parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes nuk janë si individ në gjykatë. Në shkurt, Kosova zhvillon zgjedhje të përgjithshme, të parakoshme, 2 muaj para Shqipërisë. Lidhja Demokratike e Kosovës ndërkohë emëroi Abdullah Hotin si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Isa Mustafa u shpreh bindur për fitore, dështoi se në këto zgjedhje forca e tij politike do të garojë pa koalicion. Abdullah Hoti do të jetë kandidat për kryeministri i Lidhjes Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e parakoshme që pritet të mbahen vitin e ardhshëm. Ai mori besimin e kryesisë së kësaj partie dhe u vlerësua për punën e bërë në udhëheqjen e qeverisë së vendit, veçanërisht në rikthimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, zhvillimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Se qeveria ka bërë punën mirë, se zoti Hoti si kryeministri kësaj qeverie e ka drejtuar në mënyrë të drejtë punën e qeverisë. Ka treguar se edhe vetë dhe qeveria është qeveria cila zbaton ligjin dhe lufton krimin dhe korrupsionin, dhe qeveria cila ka aftësi dhe ka mundësi që t'i bëj mirë qeverisës së këtij vendi. Kjo na ka shtyrë që edhe sot ne ta konsiderojmë se zoti Hoti është kryeministër i kësaj qeverie në vazhdim, që pas daljes në gazetën zyrtare të gjykimit të gjykatës kushtetuese do të jetë qeveri në detyrë, do të vazhdojnë të bëjë atë punë dhe po ashtu do të vazhdoj të jetë kandidat ynë për kryeministër të vendit edhe në zgjedhjet e ardhshme. Hoti u shpreh i nderuar me këtë vlerësim dhe sa se është i bindur për fitore. Ne jap tani ditë ashme në fakt brenda një javë dy do dal për parashtetarëve me ofertën tonë të re programore dhe me ekipën me cilën do të garojmë në këto zgjedhje. Unë jam i bindur që ne jemi favoriti kryesor për të fituar këto zgjedhje, bazuar në rezultatet e punës së kësaj qeverie, jo në fluskat e ndryshme që ndëgjoni poshtë lart. Kreu i LDK-s Isa Mustafa shtoi se në këto zgjedhje partia e tij do të garojë vetme, por u shpreh gatshëm që në listën e tij të hyjë edhe ndonjë përfaqësues nga subjektet e vogla politike. Gjithashtu i uroi suksese ish antares së LDK-s Vjosa Osmanit, e cila ka vendosur të garojë me listën e saj. Mustafa tha se këto zgjedhje do të tregojnë se KPAL mbështesin qytetarët e Kosovës.
Gjykata e posaçme apelit refuzoi kërkesën për lirim nga qelia për 3 nga 7 akuzuarit për vrasjen e Klodian Saliut dhe Vajdin Lamajt në shkurtin e 2005-s, mas arrest në Burg ndërkohë. Mbetje pa ndryshuar për Viktor Ymerin dhe Indrit Rusin, si edhe për Emiliano Shollazin, ky i fundit i cili po vuan një dënim tjetër me Burg. Gjykata e posaçme e apelit la të pandryshuar masën e sigurisë arrest në Burg për 3 nga 7 akuzuarit për ekzekutimin e ish antarit të bandës së Durrësit Klodian Saliu dhe biznesmenit Vajdin Lamaj, ngjarje të ndodhura në shkurt të vitit 2005. Apeli refuzoi ankimet e bëra për masën e sigurisë nga Emiliano Shullazi, Viktor Ymeri dhe Indrit Rusi. Në një seancë të zhvilluar me dyert të mbyllura, Kolegji Penal vlerësoi se nuk ka ndryshuar asnjë kusht për zbutjen e masës së sigurisë. Sipas apelit, provat e paraqitura nga prokurori i SPAK krijonin dyshim të arsyeshëm se të akuzuarit ishin përfshirë në dy ekzekutimet e bujshme të 15 viteve më parë. Për të njëjtat ngjarje, SPAK akuzon ish kreun e bandës së Durrësit Lulzim Berisha, i cili është ende në kërkim. Kunatin e tij, Plauren Dervishaj, i arrestuar në Dubai, ish antarin e bandës Indrit Taullaj, i arrestuar në Kosovë, dhe Luftar Reçin, që povuan aktualisht një dënim me burg për vrasje. Dëshmia e Luftar Reçit ishte prova kyçe e prokurorisë që çoi në rihapjen e hetimit të dy ngjarjeve. Pasi u bë bashkëpunëtori i drejtësisë, Reçi rofeu detaje që përfshinin direkt të akuzuarit e tjerë në vrasjen e Klodian Saliut me armë zjarri në aksin rrugor Durrës-Shijak dhe ekzekutimin e biznesmenit Lame përmes një shpërtimi të telekomanduar në ashensorin e pallatit të tij. Safet Bajri, i arrestuar si pjesë e grupit Bajri, kërkon lirimin nga qelia. Gjykata e Tiranës shpalli moskompetencën për shqyrtimin e kërkesës së tij. 36 vjeçari është i vetmi që qëndron në qeli, pasi pjesa tjetër e grupit është liruar nga gjykata e Shkodrës. Safet Bajri, shkodrani i arrestuar me bujë në vitin 2018 nga operacioni Forca e Ligjit, si pjesë e grupit Bajri, kërkon të lirohet nga qelitë e Burgut. 36 vjeçari Bajri, i njohur edhe me mbiemrin Rustemi, po vuan një dënim me 8 vite e 9 muaj burg, të dhënë në vitin 2017 nga gjykata e Bruxellit në Belgjik, si drejtuesi një grupi kriminal të angazhuar në prostitucion dhe gjobvënje. Kërkesa e tij për lirim me kusht nga burgu i është drejtuar gjykatës së Tiranës, e cila ka shpallur moskompetencë për shqyrtimin e saj. Sipas gjykatës, kërkesa duhet të shqyrtohet në gjykatën e Fierit, për shkak se Bajri është duke vuajtur dënimin në burgun e këtij qyteti. Safet Bajri, Rustemi, u prangos në shtator të vitit 2018 në zonën e Xhamlikut në kryeqytet, teksa ishte në kërkim për llogari të dënimit me burg të dhënë nga drejtësia belge. Në të njëjtin operacion të zhvilluar nga policia e shtetit në bashkëpunim me prokurorinë për krimet e rënda, u arrestuan edhe 10 persona të tjerë të dyshuar si anëtarë të grupit Bajri, të akuzuar për vrasje dhe gjobvënje në Shkodër. Dyshimet e ngritura nuk u provuan më tej dhe krimet e rënda kaluan për kompetencë dosje në prokurorinë e Shkodrës. Gjykimi i tyre përfundoi pak ditë më parë, ku gjykata i fajsoi vetëm për armëmbajtje pa leje, vendim që solli edhe lirimin e të pandehurve, për shkak se e kishin konsumuar dënimin me kohën e paraburgimit. Parlamenti Britanik miratoi me shumicë të madhe votash marrëveshjen tregtare post-Brexit me Bashkimin Evropian. Boris Johnson tha se ky nuk është fundi, por fillimi një marrëdhënie të mrekullueshme me partnerët evropian. Ligjvënësit e Mbretërisë së Bashkuar miratuan me vot parlamentare marrëveshjen tregtare post-Brexit me Unionin Evropian. Dokumenti që është ndronu i din në ligj u mbështet nga 521 deputet, ndërsa 73 u shprehen kundër. Shumica e partisë opozitare laboriste votoi pro, pasi lideri Sir Keir Starmer tha se kjo idi ishte më mirë se sa divorci kaotik pa të. Britania do të ndërpresë përfundimisht marrëdhëniet me BE-n të njëjtën, 4 vite e gjysmë pas referendumit për Brexit. Marrëveshja e lidhur me Bruxellin pas muajsh negociata të tensionuara përcakton një marrëdhënie të re biznesi dhe sigurie midis Londrës dhe partnerit të saj më të madh tregtar. Pas aprovimit në dhomën e komunëve, kryeministri Boris Johnson e firmosi marrëveshjen dhe foli për partneritetin me Bllokun Evropian. Dua që të gjithë të kuptojnë se traktati që sapo firmosa nuk është e fundit, por një fillim i ri, dhe mendoj se është fillimi një marrëdhënie të mrekullueshme mes Britanisë dhe miqve të partnerëve tanë në Bashkimin Evropian. Jam i kënaqur ta kem këtu në kryeministri. Ja ku është miq. E di që ju do të pyesni nëse e kam lexuar. Përgjigjja është po, dhe është një marrëveshje shkëlqyer për këtë shtet, por edhe për miq tan dhe partnerët.
Johnson më tej falenderoi të gjitha palët negociuese, duke thënë se kanë bërë një punë të mirë. Marrëveshja do të hyjë në fuqi duke filluar nga 1 janari dhe zëvendëson dakordsinë gjatë periudhës tranzitore, në të cilën Britania vjoj të aplikonte rregullat e BE-s për tregtin dhe fusha të tjera. Tirana, kampione në fuqi dhe Vllaznia, kryesuese e kampionatit, ndan vetëm nga një pikë në ndeshjen më të rëndësishme të javës së 12 kategorisë superiore. Sfida në Selmas Termasi përfundoi në barazim 1-1 me Ymerin që 11 minuta përpara fundit të lojës ju përgjigj avantazhit të bardhë bluve me Muçin. Vllaznia arrin ta mbyll vitin 2020 në krye të kampionatit duke u shfaqur si skuadra më e mirë e këtij sezoni deri më tani. Teuta fitoi 3-0 me Kuksin, me rjetën e Bregut dhe dy golçin e Vilës dhe ngjitet në vendin e dytë me 6 pikë diferencë nga Kreu. Në takimet e tjera, Laçi mori një fitore të madhe 3-2 ndaj Partizanit, me dy golet realizuar nga Mazrekaj, një ish lojtarit Kuqve. Skënderbeu ndërkohë mundi 4-3 Bylisin, ndërsa Apolonia fitoi 2-1 me Kastriotin, duke rihapur garën për mbijetesën. Spektakël me dron në qiellin e Edimburgut për t'i dhënë lamtumirën një 2020 që na sfidoi të gjithëve. Pamundësia për festime të mëdha, por edhe teknologjia si një emëruesi këtyre kohëve që po jetojmë, e ka shndruar ditën e festës së fund vitit në Gjermani në një spektakël ndryshe. Një spektakël i vërtet dritash e ngjyrash i realizuar me dron në qiellin e Edimburgut në Skoci. Si pjesë e festivalit Hogmanay për të festuar vitin e ri 90-or. Videot e realizuara tregojnë se si dronët ngrihen në fluturim dhe formojnë imazhe të ndryshme, me syre një drejsh ndritshëm që lëviz në qiell. Shfaqja e titulluar Lamtumir për një 2020 sfiduese dhe që ndryshoi jetën e gjithë botës, u realizua nga ilustratori skocez Gary Wilson, i cili përdori një software të sofistikuar për koreografinë e dronëve. E tashmë syt janë nga viti 2021 duke shpresuar që mrekullit të ndodhin. Kemi mbritur në fund të ditarit të mbrëmjes për sonte. Përpara se të ndajemi si gjithnjë, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com ku do të gjeni të përditësuara gjitha zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafaqim.